Nuk besoj që ne kemi zgjedhur momentin e duhur, ditën e duhur dhe njerëzit e duhur për të dhënë një mesazh për gjithë brezin e ri, shqiptarët dhe Shqipërinë. Që ne të mund të mbajmë vendin tonë më të pastër, mjedisin tonë më të begat dhe më me shumë oksigjen. Nuk mjafton vetëm gjaku i ri që jep oksigjen, që jeni ju këtu prezent, por duhet edhe një punë konkrete. Dhe kush më mirë se sa ne, ju, të shkollave profesionale dhe forcat e armatosura të Republikës së Shqipërisë, me suportin dhe mbështetjen e jashtëzakonshme, ashtu siç ministri e that, komuniteti ndërkombëtar dhe më shumë ditë biznesit, të mund të realizojmë një vepër unikale në llojin e vet, pyllin me emrin e Nën Terezës. Nën Tereza është një mesazh, do të vazhdojë të mbetet një mesazh për ne dhe brezat që do të vinë, për atë çka i dha botës dhe për atë çka i përçoi botës. Ne jemi thjesht dhe vetëm pasardhës të kësaj shëntore të denjë për të qenë për të pasur gjak shqiptar dhe unë dua në mënyrë të veçantë si ministri i mbrojtjes të mund falenderoj djemt dhe vajzat në uniform, të cilët mbeten mbështetje e komunitetit. Mbeten mbështetje e komunitetit kudo që komuniteti ka nevojë dhe në vend që të mbjellim vdekjen apo të mbjellim gjëra që sjellin vdekjen, ne jemi këtu për të mbjell jetën dhe shpresën për një të ardhmë më të mirë për gjithë ju. Ju faleminderit shumë për suportin, ju faleminderit që keni ardhur në një ditë jo fort përshtatshme dhe që jeni prezent. Ju falenderoj mediat shumë për përcjelljen e këtij mesazhi shumë të rëndësishëm në një ditë shumë të rëndësishme siç është sot ajo e lumturimit Nën Terezës. Ju faleminderit. Në ditën e lumturimit Nën Terezës, të rinjtë arsimit profesional, së bashku dhe të ndihmuar shumë nga shumë djemë të rinj nga ushtria shqiptare, po mbjellin një pyll të tërë, të cilën e do ta quajmë simbolikisht pyllin e Nën Terezës. Është një aksion i cili është ndërmarr për të shërbyer komunitetin.